Në këtë mësim do të trajtojmë dhe gëzimin e algoritmit. Si fillim do të njohim operatorët që përdoren në C++ të kategorizuar në tre lloje, siç do t'i shohim në slajdet pasardhëse, dhe me radhë pastaj do të specifikojmë se cilin operator do të kemi dhe një algoritëm, një blok skem për të shprehur algoritmin e zgjidhjes së problemit me kusht. Fillojmë me operatorët aritmetik. Kemi vendosur operatorët, emrat përkatës, përshkrimin dhe nga një shembull konkret. Mbledhja, zbritja, shumëzim, pjestim, përqindja shërben për të paraqitur modulin. Moduli është vlera e mbetur nga pjestimi mes dy numrave. Nëse pjestoj 9-ën me 4-ën për shembull, do të më dali mbetja 1. Kemi inkrement që tregon rritjen e vlerës së variablës me 1 dhe shkruhet plus x apo x++. Kemi zbritjen, dekrement, minus, zbritjen e vlerës apo zvoglimin e vlerës së variablës me 1. Ja një shembull, minus x. Te operatorët logjik kemi operatorin dhe, ose nuk, i shohim me radhë. Operatori logjik dhe, na kthen vlerën e vërtet nëse dy pohimet janë të sakta. Për shembull, do të shkoj në shkollë dhe do të ndjek leksionet. Pra, që të jetë i vërtet, duhet të dyja shprehet përbërë se të jenë të vërteta. Ose, do të shkoj në kinema, ose do të shkoj në librari. Mjafton njëri të jetë i vërtet, që shpreha të jetë i vërtet, nuk është e kundërta. Për shembull, bieshi, nuk bieshi. Përsa i përket operatorëve krahasues, kemi operatorin e barazimit. Ne jemi mësuar me një barazim. Një barazim ka të bëjë me vlerë dhënien. Për shembull, integer x baraz 5. Kurse këtu, kur unë dua të krahasoj dy të dhëna apo dy variabla, patjetër do të kem dy barazime. I ndryshëm apo jo i barabartë, pikë çuditëse baraz. Më e madh, më e vogël, më e madhe baraz, më e vogël baraz. Pra kemi kujdes më e madhe baraz, jo si në matematikë më e madhe që ka barazimin poshtë, por më e madhe pastaj baraz dhe më e vogël baraz. Ndalemi pak tek instruksioni si in. Kemi dy rreshtat e parë, include input output stream që është faili kryesor i librarisë. Using namespace standard në rreshtin e dytë, që është libraria standarde e C++, një rresht bosh që injorohet, nuk merret parasysh në ekzekutimin e kodit, për anë estetike është vendosur kështu. Integer main është funksioni kryesor, i cili është i pari që ekzekutohet, pavarësisht radhës ku është vendosur mes funksioneve të tjera që mund të ndërtojmë në kodin ton. Dy rreshtat që pash, mësipër dhe integer main, është në çdo kod do ta shohim. Integer main pasohet nga dy klapat. Funksioni ka argumentat që në rastin ton është pa argumenta, por këtë presupozon. Kemi hapjen e klapës gjarpërushe, shoqëruar nga mbyllja e saj. Këtu kemi pastaj trupin e funksionit. Është pikërisht ky që do unë pres të më ekzekutohet. Integer x tregon që unë kam krijuar variablën x të tipit integer vlerë plot. Si in është instruksioni i cili shërben për të treguar futjen e një vlere nga tastiera. Kemi shenjën më e madhe x, pra është për inputin. Provojmë të shkruajmë një program me qëllim që të afishojmë maksimumin mes dy numrave. Dy rreshtat e parë thamë, s'është e nevojshme t'i mbajmë mend, por ta kemi parasysh që në çdo kod do t'i kemi për herë në
shkrimin e kodit në editor të ndryshëm që mund të jenë Notepad, Notepad++, varet nga preferencat e gjithë secilit. Notepad++ preferohet më shumë për arsye se ka një anë grafike shumë më të mirë se Notepad. Ndalemi te Cout. Cout është outputi, nëse Cin është inputi, Cout është outputi. Përmes këtij instruksioni unë them që kërkoj që të më shfaqet maksimumi mes dy vlerave, që janë në rastin konkret 5-a dhe 10-a. Është analizuar një rast konkret. Në rastin më të përgjithshëm ne mund të deklaroni variablat për shembull dhe pastaj vlerat i vendosni më vonë. Për shumë maksimumi mes as dhe bës. Dhe vlerën e as dhe bës e deklaronim më poshtë. Return 0 shërben për të treguar se unë pres të më kthehet një vlerë në rast se kodi kuptohet të shkruar sakt, do të kthehet kjo vlerë. Më poshtë kemi shkrimin e programit për të afishuar rënjën katrore, numrin e rrëmbullakosur dhe logaritmin e një numri. Pra janë tre logaritje të ndryshme brenda këtij kodi. Këtu kemi include stream, fajli kryesor i librarisë, kemi include cmath, pra jemi lidhur me librarinë që ka funksionet matematike. Using namespace standard është libraria standarde. Reshti bosh, i cili nuk merret parasysh te ekzekutimi i kodit, integer main, funksioni kryesor pasuar nga klapa hapse mbyllse, klapa gjarë përushe, e parë tregon që po hapet trupi i funksionit dhe çfarë do të ekzekutoj unë? Unë do të ekzekutoj shfaqjen e ekran të rënjës katrore të 64-s përmes instruksionit cout me vogël square root 64 / në new line. Kaloj në resht të ri. Kam cout instruksionin e dytë i cili tregon se unë duhet më shfaqet në ekran, vlera e rrëmbullakosur e 2.6-ës, new line, dhe e treta, si out, kërkoj që të më shfaqet në ekran, logaritmi 2-shit, return 0, presi të më kthehet një vlerë nëse kodi është shkruar i sakt, kemi kujdes të sintaksa, një pik një presje, na pengon në ekzekutimin e kodit, duhet i rikthehemi ta korrigjojmë. Dhe ekzekutimi, rezultati, ja, shfaqja, është 8, vlera e rënjës katrore të 64-s, vlera e rrëmbullakosur e 2.6-s është 3, dhe logaritmi 2-shit 0.693127. Për të vazhduar me kushtin, zgjidhjen e problemit me kusht, një rast konkret për ta bërë më të kuptueshëm, nga tastiera ne do të shkruajmë dy numra. Konkretisht, këto janë 20 dhe 18 në rastin ton, e nëse numri 20 është më i madh se 18, duaj që në ekran të më shfaqet, printo, 20 greater than 18. Nëse është e gabuar, do të vazhdoj me futjen e dy numrave të tjerë. Shofim kodin e shkruar dhe rezultatin e shfaqur, kemi fajlin kryesor të librarisë, librarinë standarde, një resht bosh, funksionin kryesor, hapja trupit të funksionit, kushti si fillim, 20 me madhe se 18, kemi kujdes if hap klap, 20 me madhe se 18, mbyll klap. Ndryshe nuk ekzekutohet kodi. Dhe cout është instruksioni që tregon se unë dua të më shfaqet në ekran 20 më e madhe se 18, kuptohet nëse kushti plotësohet. Pres pra shfaqjen e një vlere. Dhe ja dhe shfaqja, ekzekutimi, rezultati pas ekzekutimit, 20 is greater than 18. Për ta mbyllur me një shprehje të themeluesit të Microsoft, Bill Gates, për të pasur sukses, ndonjëherë duhet të ndërmarrësh risje të mëdha. Suksesi nuk mund të arrihet duke qëndruar duar kryq dhe duke bërë hapa të veckër. Ju duhet të ndërmerrni risje për të arritur suksese të mëdha në jetë.